Ndryshon kuota ushqimore e fëmijëve të çerdheve dhe kopshteve me ushqim në qytetin e Korçës, si rezultat i rritjes së çmimeve të mallrave ushqimore që përdoren tek menut javore të fëmijëve nga 0 deri në 6 vjeç, nga përllogaritja bazuar te gramaturat e ushqimit për një fëmijë të përcaktuara në menun javore të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, si dhe tek çmimet e Institutit të Statistikave për vitin 2022. Ndërmarrja e shërbimeve mbështetëse të arsimit të çerdhes ka kërkuar ndryshimin e kuotës ushqimore nga 125 lek në 150 lek në dit dhe kuotës mujore nga 2750 lek në 3300 lek. Duke u bazuar tek menuja javore e përcaktuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe gramaturat për çdo fëmijë dhe me çmimet e konstatuara nga Instat, Dega Korç për 3 mujorin e fundit të 2022-shit, kërkohet të bëhet një rritje prej 25 lekësh, pra kuota për secilin fëmijë të kalojë 150 lek, ndërsa kuota mujore 3300 lek. Kjo rritje bëhet vetëm për shkak të rritjes së çmimeve të tregut. Ky propozim i ndërmarrjes së shërbimeve mbështetëse të arsimit dhe çerdhes është miratuar në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak Korç, çka do të thotë se fillimi i vitit shkollor do të sjellë më tepër kosto për prindrit e rreth 750 fëmijëve që frekuentojnë çerdhet dhe kopshtet me ushqim në qytetin e Korçës.